Nëse vendimi që do bëhet publik nesër, besoj që lidhet më shumë me ato problematika që evidentohen në mënyrë të vazhdueshme nga progres raporti dhe Komisionit Evropian. Pra, po të lexohet progres raporti i fundit për vitin 2023, aty ka disa problematika shumë thelbësore. Do më besoj që vendet e Bashkimit Evropian gjithsesi janë në DNI, po themi problematika që ka Shqipëria. Pra, e shoh që Greqia nuk ka lidhje fare. E shoh më shumë si çështje standardesh. Mund të ketë, nuk përjashtohet që ka, dhe sigurisht unë besoj që sjellja e kryeministrit, po themi në raport me këtë çështje, ka nxitur, po themi edhe një lloj sjellje të caktuar nga ana e qeverisë greke. Sepse sigurisht që kur qeveria greke shikon kryeministrin që në darkë atakon një individ të caktuar dhe pastaj ai arrestohet, dhe kur shikon po themi që kryeministri propagandon nga televizor, nga njëri televizor te tjetri që Spaku është produkt i Partisë Socialiste, sigurisht ata mendojnë dhe kanë prirën të mendojnë, po themi që edhe ky është një proces politik që po kryhet kundër një individi. Nëse kryeministri jon do ta kishte trajtuar këtë çështje siç do ta trajtonte çdo kryeminist i Bashkimit Evropian, pra për të thënë është një çështje thjesht e drejtësisë dhe ekzekutivi as merr vendime gjyqësore, as arreston e as dëshkon njëri, unë besoj që edhe sjellja po themi, ose raporti me këtë, në këtë qështje, po themi, Greqisë, do kishtë e qeni ndryshëm. Pra, okay. Sigurisht që mund tjetë edhe Greke nuk duan shumë qështje. Argumenta për të menduar si Grek në raport me Shqipërinë, të jemi qik të qartë dhe në gjitha kontekstet historike. Por nëse do tjetë realisht blokada greke, për këtë qështje, besoj që kjo është një precedent pasaj krejtësisht i patetishëm. Vetëm një fjalë fundit. Unë besoj që vendet të BE-s nuk do ta, si më thënë, do të insistonin kundër Greqisë në këtë aspekt, sepse kush më shumë se vendet e Bashkimit Evropian kanë qenë të investuar për reformën e drejtësisë dhe nuk do lejonin, po themi që të cenohej ai investim i madh. Qoftë pikërisht në këtë çështje. Deri tani është për Gjermania. Gjermania dhe Spanja. Po, pra. Dhe Spanja, sidomos Gjermania. Okej. Krisafi, sot mediat kryesore greke shkruaj. Pala greke do të vazhdojë të konsultohet në orët e ardhshme përpara fillimit të samitit mbi formulimin përfundimtar mbi atë që ka të bëjë me konkluzionin përfundimtar për Shqipërinë. Pra, duket se dita e sot me dy ditët në vijim do të jenë sërish një mundësi për të negociuar me Greqinë për veten që ajo paralajmëron në lidhje me Shqipërinë. Fjala bie Franca, Gjermania, Spanja kanë qenë shtetet që kanë kërkuar nga Greqia heqjen e vetos. Ka mundësi të marrim një datë pra nëse arrihet një lloj negociate me ndërmjetësimin e këtyre vendeve? Shko, duke parë dhe duke lexuar edhe shtypin grek sot, përshtypja ime ishte që Greqia ishte vonë një pjesë e kësaj që po ndodhi ishte pas Greqisë. Dhe historia ka treguar që Greqia në raste të tilla kur bëhet fjalë për interesat e tyre kombëtare nuk falin. Por unë mendoj që çështja Beleri është çështja më e vogël që ka Shqipëria me Greqinë. Krahasim me gjithë çështjet e tjera që ne kemi me Greqinë, të cilat duan mbyllur në vitet në vijim me negociatat që ka Shqipëria para se Shqipëria të bëhet pjesë e BE-s, kjo është çështja më e vogël. Prandaj është dhe çështja më e lehtë për të zgjidhur. Që është thjesht një vendim gjykatë e larg për të zgjidhur, qoftë i fajshëm ose qoftë i pafajshëm Beleri. Pra, kjo është më e lehtë për të zgjidhur. Dhe prandaj mendoj se është kjo negociatë që po vazhdon, sepse Greqia mund ta kalojë këtë fazë dhe ka mundësi të pafund në vazhdim negociata kur të hapen gjithë kapitull për ta ndaluar Shqipërinë për ta kalosur sa më shumë ditë të mundur. Prandaj jemi këtë pikë negociata. Që sot do ishte një çështje shumë e madhe, kemi sigurisht që nuk do ishim akoma tek negociata, do kishim bërë ndalimin me kohë. Okej. Okay. Faleminderit që ishit me mua. Logu, faleminderit Krisafi, ambasador Nesho, faleminderit. Kikia do të qëndrojë me mua edhe në pjesën e dytë. Do të flasim në pjesën e dytë me panelistët e tjerë, sigurisht edhe mentor Kikin ende në studio për PISA 2022. Janë disa rezultate që vërtet tregojnë se sa dobët është nxënësi shqiptar. Faleminderit që ishit me mua. Publicitet dhe rikthehemi.